Gjithë e kemi parë, se si zbrazën shkolla dhe universitetet kur bën mitingje dhe koncerte Sali Berisha. Jo nga dëshira e nxënësve, e studentëve për të parë Saliun, kuptohet, por sepse njësoj sin komunizëm, edhe sot, 20 vjet më pas. Sali Berisha vazhdon të abuzoj me fëmijët tanë, duke na i përdorur si bakti për të mbushur shalla e sheshe, jo si tishin e ardhmi e këti vëndi. Prandaj në 8 mars, të gjitha nënat e këti vëndi duhet ngrihen për t'i thënë ndal këtij regjimi që vetëm emrin e ka demokratik, por që në vërtet sillet njësoj sinkona e nderit, njësoj me fëmijët tanë, sinkona e nderit.